Surja El Ahzab, Medinase, 73 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. O i dërguar, ki e frikë Allahun dhe mos i dëgjojo besimtarët dhe hipokritët. Me të vërtet, Allahu është i urt dhe i gjithdijshëm. Bindju asaj që të është shpalur ty nga Zoti yt, se vërtet Allahu e di mirë se çfarë bëni. Mbështetu tek Allahu. Allahu të mjafton si mbrojtës. Allahu nuk i ka dhënë asnjë njeriu dy zemra në krahëror. Ai nuk i konsideron gratë që ju i ndani si nëna tuaja, e as fëmijët tuaj të birësuar nuk i konsideron si bijë të vërtet. Këto janë vetëm fjalë që dalin prej gojës suaj, kurse Allahu thot të vërtetën dhe udhëzon në rrugë të drejtë. Thërritini të birësuarit si pas etërve të tyre. Kjo është më e drejtë në sytë e Allahut. Në qoftë se nuk e dini emrin e etërve të tyre, konsiderojini ata si vëllezërit tuaj të besimit dhe si të mitur nën tutelën tuaj. Nuk është gjunah nëse gaboni, por është gjunah kur zemrat tuaja bëjnë faj me qëllim. Allahu është falës dhe mëshirë plot. I dërguari është më i afërt për besimtarët se sa ata për njëri tjetrin. Gratë e tij janë si nënat e tyre. Sipas librit të Allahut, pjestarët e farefisit janë më të afërt për njëri tjetrin se sa besimtarët e tjerë dhe të mërguarit, përveç rastit kur doni t'u bëni ndonjë të mirë miqve tuaj të afërt me anë të testamentit. Kjo është shënuar në libër. Ne lidhëm besën me ty, o Muhammed, siç bëm me profetët e tjerë, me Nuhun, Ibrahimin, Musain dhe Isain, të birin e Merjemes. Ne lidhëm me ata një besë solemne, që Allahu të mund t'i pyes të sinqertët për besnikërinë e tyre. Ndërsa për mohuesit, ai ka përgatitur dënim të dhëmshëm. O besimtar, kujtoni dhuntin e Allahut, kur ju erdhi një ushtri i dhujtarësh, e ne dërguam mbi ata erë dhe një ushtri e engjësh që ju nuk e shihnit, ndërsa Allahu i sheh të gjitha ato që bëni ju. Ata ju sulmuan nga lartë dhe nga poshtë, kështu që sy tuaj u errësuan, zemrat ju erdhën fyt dhe besimi juaj tek Allahu u lëkund. Aty besimtarët u vunë në provë dhe u tronditën si nga një tronditje e fuqishme, por hipokritët dhe ata me zemra të sëmura e të dopta than: Allahu dhe i dërguari i ti nuk na kanë premtuar asgjë pos mashtrimit. Dhe një grup prej tyre tha: O banorët e Jethribit, s'ka qëndrim këtu për ju, andaj kthehuni. Një grup tjetër nga ata kërkoi leje prej të dërguarit duke thënë: Në të vërtetë shtëpitë tona janë të pambrojtura. Por ato nuk ishin të pambrojtura. Ata donin vetëm të iknin. Sikur armiku t'i pushtonte ata nga të gjitha anët e t'u kërkonte që të bëheshin i dhujtar, ata do të bëheshin duke ngurruar fare pak. Ndërsa më parë i qenë betuar Allahut se nuk do të zmbrapseshin, për këtë beslidhje me Allahun do të përgjigjen. Thuaju, nuk do t'ju bëj dobi të ikurit, nëse ikni prej vdekjes apo vrasjes. Edhe atëherë, ju do të kënaqeni vetëm për pak kohë. Thuaju, kush është ai që do t'ju ruaj nga Allahu, nëse ai dëshiron që t'ju godasë keqja? Kush mund t'a pengoj atë, nëse ai do që t'ju japë mëshirë? Ata nuk do të gjejnë as mbrojtës, as ndihmës tjetër, përveç Allahut.
Allahu i njeh mirë ata midis jush që pengojnë të tjerët nga vajtja në luftë dhe u thon vëllezërve të tyre: "E jani te ne." Vetëm pak prej tyre vinë në luftë. Por edhe atëherë ngurrojnë që t'ju ndihmojnë. Kur friksohen, ata të shikojnë ty, o Muhammed, për ndihmë, duke i rrotulluar sytë si kur të ishin në agoni. Por sa po t'u kaloj frika, ata ju sulmojnë me gjuhë të mprehtë dhe janë koprath me ju për çfarë do të mire. Këta janë ata që nuk kanë besuar, andaj Allahu i ka azgjësuar veprat e tyre. E kjo, për Allahun, është lehtë. Ata mendonin se ende nuk ishte ikur ushtria e aleatëve, e nëse do vinte ushtria e aleatëve, ata do të dëshironin të ishin në mesin e arabëve të shkretëtirës e të pyesin për ju. Por edhe si kur të mbeteshin me ju, pak do të luftonin. Në të dërguarin e Allahut ka një shembull të mrekullueshëm për atë që shpreson tek Allahu dhe dita e fundit, dhe e përmend shumë Allahun. Kur besimtarët e vërtet pan ushtrin e aleatëve, than: "Kjo është ajo që na ka premtuar Allahu dhe i dërguari i ti." Sigurisht, premtimi i tyre u vërtetua. Kjo u aforcoj atyre besimin dhe përulljen. Midis besimtarve ka të atil që e kanë mbajtur beslidhjen me Allahun. Disa prej tyre kanë vdekur, kurse të tjerët presin pa ndryshuar asgjë nga besnikëria e tyre. Nuk ka dyshim se Allahu do t'i shpërblej të sinqertët për sinqeritetin e tyre, e do t'i dënoj hipokritët nëse do, ose do t'u pranoj pendimin. Vërtet, Allahu është falës dhe mëshirë plot. Allahu i smbrapsi jo besimtarët e ushtrisë aleatëve me hidhërimin e tyre dhe ata dolën duar bosh. Ai i kurseu besimtarët nga lufta. Vërtet Allahu është i fort dhe i plot fuqishëm. Ai i nxorri nga kështjellat e tyre i thtarët e librit që ndihmuan ushtrinë e aleatëve dhe mbolli frikë në zemrat e tyre, kështu që një pjesë të tyre i vrat dhe pjesën tjetër i zut rob. Ai ju bëri trashëgimtar të tokës, shtëpive dhe pasurive të tyre, si edhe të një toke që nuk e kishit shkelur më parë. Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. O i dërguar, thuaj ju grave tuaja, nëse dëshironi jetën e kësaj bote dhe shkëlqimin e saj, ejani. Unë do t'ju lë të kënaqeni për ca kohë dhe do t'ju lëshoj si është më mirë. Por nëse dëshironi Allahun, të dërguarin e tij dhe botën tjetër, dijeni se Allahu ka përgatitur shpërblim të madh për ato prej jush që bëjnë vepra të mira. O gratë e të dërguarit, ato prej jush që bëjnë ndonjë turp të hapur, do të kenë dëshkim të dyfisht. Kjo për Allahun është e lehtë. Ndërsa atyre prej jush që binden ndaj Allahut e të dërguarit të tij dhe bëjnë vepra të mira, ne do t'u japim shpërblim të dyfisht e u kemi përgatitur begati të mëdha. O gratë e të dërguarit, ju nuk jeni si gratë e tjera. Nëse i friksoheni Allahut, mos flisni me përkëdheli që të mos ju dëshiroj ai që ka zemër e pshore, por flisni drejt dhe në mënyrë të ndershme. Qëndroni në shtëpi tuaja e mos i zbuloni stoli tuaja, ashtu siç zbuloheshin në kohën e padijes. Falni namazin, jepni zekatin dhe bindjuni Allahut e të dërguarit të tij. O familje e profetit, në të vërtet, Allahu do që ta largoj prej jush pa pastërtin dhe t'ju pastroj plotësisht. Mbani në mendje ato që lexohen
në shtëpit tuaja presh palje sa Allahut dhe urtësis profetike. Me të vërtet, Allahu është bamires i pakufishëm dhe di çdo gjë. Me të vërtet që për muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtaret, të bindurit ndaj Allahut dhe të bindurat ndaj Allahut, të drejtët, të sinqertët dhe të drejtat të sinqertat, duruesit dhe durueset, të përulurit dhe të përulurat, mirëbërësit dhe mirëbërëset, agjëruesit dhe agjërueset, ruajtësit e nderit dhe ruajtëset e nderit, përkujtuesit e Allahut, vazhdimisht dhe përkujtueset, pra, për të gjithë këta, Allahu ka përgatitur falje dhe shpërblim të madh. Nuk i takon asnjë besimtari apo besimtareje të vërtet që kur Allahu dhe i dërguari i tij vendosin për një çështje, ata të kenë të drejtë të zgjedhin në atë çështje të tyren. Kush e kundërshton Allahun dhe të dërguarin e tij, ai me siguri ka humbur. Ti, o Muhammed, i the atij që Allahu dhe ti vet i keni bërë mirësi. Mbaje gruan tënde dhe friksoju Allahut. Në të vërtet, ti po fsheh në vetvete atë që Allahu do ta nxjerrë në shesh, dhe ti po u friksohesh njerëzve, kur më e drejt është ti friksohesh Allahut. E pasi Zejdi bashkjetoj me gruan e vet dhe u nda prej saj, ne ta dham ty për bashkëshorte, në mënyrë që besimtarët të mos ngurrojnë që të martohen me gratë e të birësuarve të tyre, pasi ata ta kenë plotësuar dëshiren e tyre dhe të jenë ndarë. Urdhëri i Allahut do të përmbushet detyrimisht. Ska kurfar fajsimi për profetin kur bën atë që i ka urdhëruar Allahu. Kështu ka qenë ligji i Allahut edhe për ata profet që kanë qenë më parë. Urdhëri i Allahut është vendim i detyruar të ndodhë. E të cilët kumtuan shpalljet e Allahut dhe i frikësoheshin atij e askujt tjetër përveç tij, Allahu mjafton si llogaritës. Muhamedi nuk është babai i askujt prej burrave tuaj, por është i dërguari i Allahut dhe vula e profetëve. Allahu është i gjithdijshëm për çdo gjë. O besimtar, përmendeni shpesh Allahun dhe lavdërojeni atë në mëngjes dhe në mbrëmje. Është ai që ju bekon, ndërkohë që engjëjt e tij luten për ju me qëllim që ai t'ju nxjerr nga errësira në dritë. Ai është mëshirues ndaj besimtarve. Përshëndetja e tyre kur ta takojnë atë është paqe. Ai u ka përgatitur atyre shpërblim bujar. O profet, ne të kemi dërguar ty si dëshmitar, sjellës të lajmit të mirë dhe paralajmërues. Njëkohësisht, të kemi quar si thirrës që i fton njerëzit në rrugën e Allahut me urdhërin e tij dhe si pishtar ndriçues. I jepu lajmin e mirë besimtarve, se Allahu ka përgatitur për ata dhunti të madhe. Mos i dëgjo mohuesit dhe hipokritët. Mos i përfill fyerjet e tyre dhe mbështetu tek Allahu. Allahu mjafton për mbrojtës. O besimtar, kur martoheni me besimtaret dhe i ndani ato para si ti prekni, ato nuk janë të detyruar atë ju presin në afatin kohor të caktuar, por jepuni një dhurat të kënaqshme dhe i ndani njerëzishëm. O profet, ne ti kemi lejuar ty për martes gratë që u ke dhën dhuratët e martesës, sklavet që ti ka dhën ty Allahu si pre të luftës, vajzat e xhaxhallarve, hallave, dajave dhe tezeve të cilat mërguan bashkë me ty, si edhe gruan besimtare
që u vetëdha për ty, nëse ti dëshiron të martohesh me atë. Kjo të është lejuar vetëm ty, e jo besimtarve të tjerë. Ne e dim çfarë u kemi caktuar atyre për gratë e tyre dhe për ato që gjenden nën pushtetin e tyre, që për ty të mos ketë fajsim. Allahu është falës e mëshirë plot. Ti mund të largosh këtë duash prej tyre e të afrosh këtë duash, e nuk është gjunah për ty t'i kërkosh ato prej të cilave je larguar. Kjo është më e përshtatshme që ato të gëzohen, që të mos pikëllohen dhe që të jenë të kënaqura me atë që u ke dhënë. Allahu e di çka në zemra tuaja. Allahu është i gjithdijshëm dhe i butë. Këtë jetutje nuk të lejohen më gratë tjera, as të marrësh tjetër grua në vend të tyre, edhe sikur të të magjeps bukuria e tyre, përveç skllaveve. Allahu është mbikëqyrës për çdo gjë. O besimtar, mos hyni në shtëpitë të dërguarit, përveç rastit kur ju është dhënë leje për të ngrënë, por jo të pritni përgatitjen e tij, ushqimit. Hyni vetëm kur t'ju therrasin dhe pasi të hani, shpërndahuni. Mos qëndroni pas ushqimit për të biseduar me njëri tjetrin. Kjo me të vërtet e shqetësonte të dërguarin, e ai turpërohej që t'ju a thoshte këtë, ndërsa Allahu nuk turpërohet që t'ju a thotë të vërtetën. Kur të kërkoni prej grave të profetit diçka, kërkojeni prapa perdes. Kjo është më e pastër për zemra tuaja dhe të atyre. Juve nuk ju lejohet që ta shqetësoni të dërguarin e Allahut, as që të martoheni me gratë e ti pas vdekjes e ti. Kjo është vërtet gjunah i madh para Allahut. Çfarëdo që të shfaqni apo të fshihni, dijeni se Allahu është vërtet i gjithdijshëm për çdo gjë. Nuk është gjunah për ato nëse dalin të pambuluara para etërve të tyre, djemve të tyre, vëllezërve dhe djemve të vëllezërve të tyre, djemve të motrave të tyre e grave të tyre, si edhe para skllaveve që janë nën pushtetin e tyre. Friksojuni Allahut, se me të vërtet Allahu është dëshmitar për çdo gjë. Vërtet, Allahu e bekon të dërguarin dhe engjëjt e tij luten për atë. O besimtar, lutuni për atë dhe përshëndeteni me selam. Padyshim, ata që fyejnë Allahun dhe të dërguarin e tij, i mallkon Allahu në këtë botë dhe në tjetrën. Ai ka përgatitur për ta ndëshkim poshtërues. Ata që i lëndojnë besimtarët dhe besimtaret, duke i akuzuar për diçka që nuk e kanë bërë, në të vërtet, i kanë ngarkuar vetes fajin për shpifje dhe një gjunah të qartë. O profet, thua ju grave dhe vajzave të tua, si dhe grave të besimtarve, që të lëshojnë mbulesën e tyre të kokës për rreth trupit. Kjo është mënyra më e përshtatshme që ato të njihen e të mos ngacmohen nga të tjerët. Me të vërtet, Allahu është falës dhe mëshirë plot. Nëse nuk heqin dorë nga veprimet e tyre hipokritët, ata që kanë sëmundje dyshimi në zemrat e tyre, dhe ata që përhapin lajme të gënjeshtra në Medinë, ne, me siguri ty do të të japim pushtet mbi ta, dhe ditët e tyre në Medinë do të jenë të numëruara. Ata janë të mallkuar kudo që të gjenden dhe do të kapen e do të vriten pa mëshirë. Kështu ka qenë ligji i Allahut edhe për ata që kanë qenë më parë. Ti kurrësi nuk do të gjesh ndryshim në ligjet e Allahut. Njerëzit të pyesin për orën kiametin. Thuaj ju, vetëm Allahu ka dijeni mbi atë. Kush e di? Ndoshta kiameti mund të jetë afër.
Vërtet, Allahu i ka mallkuar jo besimtarët dhe ka përgatitur për ata zjarr të flagëruar, në të cilin ata do të qëndrojnë përgjithmonë. Aty nuk do të gjejnë as mbrojtës, as ndihmës. Ditën kur fytyrat e tyre do të rrotullohen në zjarr, ata do të thonë: ah, sikur ti ishim bindur Allahut dhe të dërguarit. Dhe do të thonë: o Zoti ynë, ne ju bindëm parisë tonë dhe eprorëve tanë, por ata na shmangën prej rrugës së drejtë. O Zoti ynë, atyre jepu dënim të dyfisht dhe mallkim të madh. O besimtar, mos u bëni si ata që e shqetësuan Musain. Allahu e çliroi atë nga përgojimet e tyre. Ai është i nderuar në sytë e Allahut. O besimtar, friksojuni Allahut dhe thoni vetëm të vërtetën. Ai do t'ju abekoj veprat tuaja dhe do t'ju afal gjunahet. Kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, do të arrijë një fitore madhështore. Ne ua ofruam përgjegjësinë qijeve, tokës dhe maleve, por ato nuk pranuan ta marrin përsipër dhe u friksuan ta pranojnë atë. Kurse njeriu e pranoi. Me të vërtetë, njeriu u tregua i pa drejt me veten dhe i paditur për pasojat e kësaj përgjegjësie. Si pasoj, Allahu do t'i dënoj hipokritët dhe hipokritet, idhujtarët dhe idhujtaret, ndërsa do t'ua pranoj pendimin besimtarve dhe besimtareve. Vërtet, Allahu është falës dhe mëshirë plot.